Mai mi salt, mi saltă. Ja në ardhëm një zia këtu dhe shdo lok. Elmazeja me burën djalin. Misardes. Vaj, misardes. Misardes. Ai misardes, si e më femina? Ai misardes, si e? A, ma shabu. Ai misardes. Cu ești tu? E tu liga puna po na vjen tash. E mbyllaj atë, mbyllemi. Haj Tuli. No. Mirë dita, mi sa. Mirë, mirë.